Nëse emigrantët ndryshojnë itinerarin e tyre duke kaluar nga Rumania në vend të Kroacisë, Hungaria është e gatshme të ndërtojë që nesër murin në kufirin me Rumaninë. Deklarata vjen nga ministri i jashtëm hungarez Peter Siarto. Jemi gati, kemi përgatitur terrenin dhe punimet e nevojshme për ndërtimin e murit në kufirin me Rumaninë. Nëse do të na duhet ta ndërtojmë, ne jemi gati që nesër dhe mund ta ndërtojmë brenda ditës. Siarto tha se autoritetet hungareze po monitorojnë çdo ditë fluksin e klandestinëve dhe ndryshimin e mundshëm të itinerarit, në mënyrë që të jenë gati nëse një skenar i tillë materializohet. Sipas ministrit të jashtëm hungarez, kufit jugor të Europës janë ende të hapura për qindra e mira emigrantë që vijnë nga lindja e mesme dhe Afrika, gjë e cila sipas tij ka vënë në dyshim të ardhmen e Schengenit. Ai tha se do të kërkojë krijimin e një force të përbashkët europiane për të frenuar rrjedhjen e emigrantëve që vijnë nga kufit detar të Greqisë. Siarto tha se ka një plan B nëse Greqia refuzon bashkëpunimin me Maqedoninë dhe Bullgarinë. Kryeministri hungarez Viktor Orban u kritikua ashpër nga Bashkimi Evropian për ndërtimin e barrierave kufitare me Serbinë dhe Kroacinë, por ka marrë mbështetjen e popullit të tij për të mos lejuar hyrjen e klandestinëve në vend.